Tensione në takimin e parë Kurti, Vučić Kosova me 4 propozime në tavolinën dialoguese. Dy vendimet e presidentes, zgjedhjet lokale me 17 tetor, Euleksit i vazhdohet mandati teknik për një vit. Për shkarkimin e kryetares së KQZ-s vazhdojnë reagimet, Daka e quan vendim politik. Nga sot ka nisur vaksinimi masiv kundër COVID-19, prioritet me simdhënësit dhe organet e sigurisë. Mirëmbrëma të ndëruar shikues. Albin Kurti, Aleksandër Vučić janë ulur për herë të parë për ball njëri tjetrit në tryezën dialoguese në Bruxelles. Në ndërmjetësimin e përfaqësuesve të BE-s Josep Borrell e Miroslav Lajçak, takimi përfundoi me tensione mes paleve, derisa Borrell e Lajçak megjithatë thanë se takimi ishte i rëndësishëm. Për të diskutuar për këto takime dhe takimin tjetër që u mbajt në Bruxelles ndërmjet presidentit amerikan Joe Biden dhe përfaqësuesit të Bashkimit Evropian Josep Borrell, do të lidhemi me gazetaren tonë në Bruxelles, Gjeracina Tuhina. Gjeracina, mirëmbrëma dhe na thuaj, në Bruxelles ka pasur agjendë të ngjeshur dhe cilat detaje do t'i veçoni? Mirëmbrëma, Gzim, atëherë takimi i parë në mes të kryeministrit Kurti dhe kryetarit të Serbisë Aleksandër Vučić soli pikrisht atë që është pritur, një takim plot tensione dhe konfirmim edhe njëherë sa largë me qëndrime janë palet. Me gjitha doli një ujdi, ujdia që të vazhdojnë që të takohen dhe kështu të janë pajtuar palet që të takohen sërisht diku para përfundimit të muajt korik. Se takimi nuk ka qeni let, ka konfirmuar edhe i dërguari i veçantë i Bashkimit Evropian për dialog Miroslav Lajçak, i cili me gjitha të tha se gjë më e rëndësishme është se takimi ka ndodhur. Ky ka qenë fokusi zyrtarëve evropian qysh nga zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë që të krijojnë kushtet për takimin e parë Kurti Vučić, thyrjen e akullit dhe vazhdimin e procesit. Ishte ky takim pa agjendë, pa rend të ditës, ishte takim ku u lejua palëve që të diskutojnë për vizionin e tyre si e shohin të ardhmen e dialogut, ndonse bazuar në atë çfarë u tha pas përfundimit të takimit dhe qëndrimeve diametralisht të kundërta, nuk ka ndonjë vend për të besuar se ekziston ndonjë vizion apo si do të pajtohen palet që të vëjnë këtë proces në binar. Si do që tjetë, takimi organizuar në orët e hershme të mëngjezit, në mënyrë që shefi diplomacisë evropiane, Josep Borrell, pas përfundimit të këtij takimi, ti bashkangjitet liderve të institucioneve evropiane në samitin historik që zhvilluan në mes të BE-s dhe shteteve të bashkuarat Amerikës, që ka konfirmuar përmirësimin dhe afrimin e bashkëpunimit transatlantik, i cili nuk ka ekzistuar gjatë administratës e Donald Trump. Dialogu edhe këtu ka zërfen vend gjatë bisedave që janë zhvilluar, me që në edhe komunikatën zyrtare të përbashkët SBA dhe BE, është thënë në mënyrë eksplicite se ekziston angazhim i përbashkët në mes të Bashkimit Evropian dhe Amerikës në rajonin e Ballkanit Perëndimor e në veçanti në procesin e dialogut mbi normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Njëkohësisht, Gzim, ju ftoj që të shohim një përmbledhje të një kronike të përgatitur në Prishtinë rreth asaj se si është zhvilluar dita e sotme e rëndësishme e takimit të parë Kurti Vučić. Rruga e Kosovës dhe Serbisë drejt Bashkimit Evropian është vazhdimi i dialogut. Kështu theksoi krye diplomati evropian Josep Borrell, i cili mëngjesin e së martës para takimit të parë mes Albin Kurtit e Aleksandër Vučić, doli para gazetarve ku tha se nuk pret të ketë një dialog të lehtë. Parashikimi i Borrell që dialogu nuk do të jetë i lehtë, doli. Kjo pasi në takimin tre palësh pati tensione mes Albin Kurtit e Aleksandër Vučić. Se ishte takimi vështirë e konfirmoi edhe emisari për dialogun Miroslav Lajçak. Nuk ishte takimi lehtë, por ishte i rëndësishëm që ndodhi. Të dy liderët i dhanë qëndrimet e tyre se çka duan nga dialogu. Ajo çka është e rëndësishme për BE-n është se të dy liderët konfirmuan se s'ka rrugë tjetër përveç normalizimit në mes Kosovës dhe Serbisë.
Kryeministri Kosovar, që për herë të parë ul në tryezën dialoguse me Aleksandar Vučić, tregoi edhe katër propozime që i bëri presidentit serb. Propozimi i parë ishte që të avancoj marrëveshjen CEFTA të Ballkanit Perëndimor në marrëveshje CEFTA. Propozimi i dytë ynë ishte që një ditë pas samitit të djeshëm të NATO-s, ku u dhan porosi shumë të qarta dhe unanime, Kosova dhe Serbia ta nënshkruaj një deklarat të paqes, ku ne zotohemi si shtete që nuk do të sulmojmë njëra tjetër. Propozimi ynë tjetër që e bëm, ishte që te çështja e të pagjeturve, të atyre që u zhdukën më dhunë, duhet të largohet nga delegacioni sërb, zotri Veljko Dalović. Propozimi ynë i katërt, se përket çështjes së pakicave, ishte reciprociteti bilateral. Kurti tha se për propozimin e parë, palët nuk u përgjigjen, e tri propozime tjera u refuzuan. Kreju ekzekutivit Kosovar shtoi se pala kosovare dialogon vetëm për njohjen e ndërsjell. Ne dialogun e shojmë si dialog për njohjet ndërsjellët. Këtë e ka thonë edhe presidenti Biden, dhe ne plotësisht pajtohemi me këtë formulim, pra njohje e ndërsjellët. Serbia duhet ta njohë Kosovën, dhe një Serbi që e njeh Kosovën, e njeh edhe Kosova më pas. Kështu dy republikat tona krijojnë marrëdhënie të mira fqinjësore sipas modelit evropian. Presidenti serb ndërkaq theksoi se delegacioni shqiptar nuk dëshiron të përmbush atë që nënshkroi, duke treguar para gazetarëve se Kurti i kërkoi njohjen e Kosovës e Vučić refuzoi një gjë të tillë. Palët janë pajtuar që takimi tjetër të mbahet në mesin e muajit korrek, derisa nuk janë pajtuar për agjendën e dialogut. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Gleu Konjuca, ka kërkuar nga institucionet e vendit që të verifikojnë kujdesshëm marrëveshjet e arritura deri me tani në kuadër të procesit të dialogut me Serbinë. Në tryezën organizuar nga KDI, u kërkua me shumë transparencë për ecurinë e dialogut Kosovë-Serbi. Në tryezën e KDI-së me kryetarët e komisioneve parlamentare mbi rolin mbikëqyrës të dialogut Kosovë-Serbi, Kryetari i Kuvendit Gleu Konjuca tha se Serbia po përdor standardet dyfishta, duke mos i implementuar marrëveshjet sikur ajo e diplomave, ndërsa kërkon themelimin e asociacionit të cilin gjykata kushtetuese e ka rrëzuar. Por të argumentuar që ato që quhen ngjecje, faktikisht nuk do të shihen si ngjecje, po duhet të shihen si një farë lloj i verifikimit edhe të njëhershëm me shumë kujdes, i asaj që është arritur. Ndërsa pala serbe këngul në formimin asociacionit të komunave me shumit serbe, Konjuca ka kujtuar se marveshja për asociacion i shkel fundamentet kushtetuese të Kosovës. Ajo që farë Serbia pe konsiderën si një letemi pozicionim strategik që neve të nakërkoj ato të cilat e në nshkruar, e na faktikisht përmes institucionave tona dhe rendit ton kushtetuse i kemi herë pur, sepse vërtet marveshja për zajednicën ka qenë e tiru. Në ole ka shkel fundamentet kushtetuese të Republikës Kosovës. Ndërsa Jeta Krasniqi nga KDI ka kërkuar të ketë më tepër transparencë sa i përket ecurisë së procesit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ka ende marrëveshje të cilat nuk janë plotësisht të botuara, siç është për shembull plani i zbatimit të marrëveshjes së drejtësisë, është ende një dokument i cili nuk është publik. Gjatë ditës së sotme ka rifilluar dialogu Kosovë-Serbi, ku Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar takim me presidentin serb Aleksandar Vučić. Mbesim edhe me tutjet e takimi sotëm i Brukselit. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina e ka quajtur të dështuar takimin e Kryeministrit Kurti me presidentin serb Vučić. Haradina i ka shprehur Rabin se pse njohja e Kosovës nuk është prioritet i Kryeministrit Kurti. A i shton se njohja reciprokë është i vetmi rezultat që i duhet Kosovës nga ky dialog, e cila nënkupton edhe paqen, edhe statusin më të avancuar ekonomik, por edhe hap shtigje për zbulimin e së vërtetës për të pagjeturit. Presidentja Vjosa Osmani, nëpërmjet një letre drejtuar përfaqësuesit të lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, e ka njoftuar për vazhdimin e mandatit të Uleksit edhe për një vit. Në letrën e saj, presidentja Osmani ka njoftuar se Uleksi do të jetë me mandat teknik, pa fuqi ekzekutive dhe i bazuar vetëm në monitorim,
monitorim dhe këshillim bazuar në letër këmbim të vitit 2018 dhe kërkesave të paraqitura nga presidenti Osmani në letrën e dërguar me 14 qershor. I njëjti mandat mund të vazhdohet edhe për një vit tjetër në rast të vlerësimit pozitiv të punës së këtij misioni nga presidentja Republikës së Kosovës, thuhet në letër. Presidenti Biden është duke realizuar vizitën e parë në Evropë që nga ardhja në funksionin e presidentit të SBA-s. Biden pritet që në Gjenevë, në samitin një ditor, të ketë takim me presidentin rus Vladimir Putin. Për të kuptuar kohën dhe vlerësimet para këtij takimi, do të lidhemi me ekipin ton që po qëndron në Gjenevë. Atje kemi gazetarin ton, Bexhet Begu. Bexhet, mirëmbrëma dhe na thuaj si po vlerësohet kjo vizitë nga mediat zvicerane para takimit të Gjenevës me presidentin rus Vladimir Putin. Mirëmbrëma, tashmë gjithçka është gati që samiti i nesër në ditor, në mes të dy presidentëve, presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Biden dhe atij rus Putin, të zhvillohet këtu në parkun më të madh të Gjenevës, një vilë historike që quhet La Ville Grande. Ky takim po vlerësohet si një takim në kuadër të një perspektive të re të aleancës Veriatlantike, kur kemi parasysh vizitën e fundit të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropë, deklaratën e përbashkët të grupit të 7 vendeve më të industrializuara, e cila ngjallën njëherë një ultimatum për një bashkëpunim më të ngushtë të vendeve demokratike për të imponuar rolin e tyre në rend në ribotror, po ashtu edhe deklaratën e djeshme të NATO-s, e cila edhe njëherë konfirmoi unifikimin e aleancës Veriatlantike, si një aleancë përbashkët për të ruajtur partneritetin e tyre të përhershëm në raport me fuqi të tjera botërore. Ardhja e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropë, sipas medjave të ftueshme, por edhe medjave botërore, ka stabilizuar anëtarët e NATO-s, pasi që ai sot u shpreh qartë se ka një këndvështrim krejt të ndryshëm nga paraardhësi i tij. Po ashtu, vota tash ka një rend të ri botëror dhe duhet një aleancë e re në mes të vendeve demokratike në mënyrë që të pengojnë në shtirin e ndihimit të rusë dhe kinezë, të cilët për mes investimeve publike kryesisht Kina, është duke u munduar që të ushtojnë ndihimin e tij e saj politik në vendet të ndryshme të Evropës Jugëlindore. Takimi nesër parashihet si mjaft i vështirë në kuadrë të kundërshtanjeve të mëdha që asnjëherë më parë në mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë, kur kemi parasysh akuzat publike të shtëpisë së bardhë për ndërhyrjen ruse në zgjedhjet e kaluara, po ashtu qëndrimin amerikan kundër shkeljeve të drejtave të njerëzit në Rusi dhe kundër burgosjes së kryevëzhgjuarit të rusë atje, e po ashtu edhe të krizave të tjera botërore, siç është kërcënimi i përhershëm rus për Ukrainën, mandej Siria, lindja mesme mirë, po sot sekretari, sot përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme bëri të ditur se sonte do ta informojë në Holsi Bajdeni për takimin në mes të kryeministrit të Kosovës dhe kryetarit sërb, dhe kjo mund të jetë edhe një pikë e diskutimit të nesër në samitin e Gjenevës në mes Vladimir Putinit dhe Bajdenit. Po për një kujtu shikuzve tanë, për herë të fundit, dy presidentë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Gjenevë janë takuar në vitin 1985, pra presidenti atëshëm Ronald Reagan dhe kryetari i Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike Mikhail Gorbachev shpallën fundin e luftës soft-soft pikërisht këtu në Hotelin Interkontinental. Ky takim cilësohet si takim historik dhe marrëveshja më e madhe pas luftës së dytë botërore, ku kemi parasysh se për herë të parë të dy superfuqitë të pajtuan që të ndalin garën në armat tem dhe bota të jetë më e qetë dhe të pasqyrohet drejt një paqe globale. Falenderojmë për këto informacione, Bexhet. Në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është regjistruar asnjë viktim nga COVID-19. Gjatë kësaj kohë janë raportuar edhe 12 raste të reja të infektuara, derisa sot janë shëruar 119 qytetarë. Në total, numri i rasteve aktive ka rënë në 238 raste. Të martën në Kosovë ka nisur vaksinimi masiv i popullsisë, kështu deklaroi ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në një konferencë për media. Ai tha se institucionet shëndetësore janë përgatitur për këtë fazë, deri në fund të muajit pritet të vaksinohen rreth 320.000 qytetarë.
Prioritet në këtë fazë, sipas vitis, kanë mesimdhënësit dhe forcat e sigurisë që lidhen direkt me menaxhimin e pandemisë. Në Kosovë ka filluar vaksinimi masiv i qytetarve dhe për këtë janë angazhuar 279 ekipe të vaksinimit. Kështu ka deklaruar ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në një konferencë për medje. Ai tha se në këtë fazë përparësi do t'u jepet mesimdhënësve dhe forcave të sigurisë të ndërlidhura drejt për drejt me menaxhimin e COVID-19. Tani ne kemi kaluar shifrën prej 100.000 të vaksinuarve dhe natyrisht objektivi ynë mbetet vaksinimi i 60% të qytetarëve tonë. Ai bëri të ditur se deri në fund të muajit do të arrij edhe kontingjenti i parë i vaksinave nga marrëveshja e arritur me kompaninë Pfizer. Dhe një pjesë e mirë e kontingjentit do të vijë deri në fund të këtij muaji. Mos përmendëm këtu edhe dikur rreth 40.000 doza të cilat priten të vijnë gjatë këtij muaji nga COVAX. Bazuar në vaksinat që ka në stok Kosova, por edhe ato që do të arrijnë nga marrëveshja me kompaninë Pfizer dhe nga donacioni i COVAX-it, synohet që deri në fund të vitit të arrijnë rreth 2 milion vaksina, që sipas tij rreth 320.000 qytetarë do të mund të vaksinohen brenda muajit. Marr parasysh që këto kontingjente kur të na vijnë do të jenë ndoshta një kontingjent me 200.000, kurse kontingjenti tjetër me 500.000. Ne kemi marrë gjitha masat që pavarësisht që 320.000 që është synimi jonë mujor që ta bëjmë gjatë këti 6 mujori deri me datën 15 djetor, natyrisht ne kemi marrë gjitha masat që mundësia e vaksinimit të jetë deri në 500.000 doza. Procesi vaksinimit në Kosovë ka nisur më 30 mars të këti viti dhe deri më tani janë vaksinuar mbi 100.000 persona. Presidentja Vjosa Osmani ka caktuar 17 tetorin e këtij viti si datë për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në Kosovë. Në njoftimin e presidencës thuhet se ky vendim është marrë pas konsultimit me subjektet politike me 2 qershor 2021 dhe në mbështetje të ligjit për zgjedhjet lokale në Republikën e Kosovës. Me të njëjtin vendim, presidentja Osmani ka udhëzuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve lokale në përputhje me këtë vendim dhe legjislacionin në fuqi. Vendimi i presidentes vjen një ditë pasi ajo e shkarkoi nga detyra kryetare në KQZ-s Valdete Daka. Te porositur e kundër kushtetues e ka quajtur Valdete Daka vendimin e presidentes Vjosa Osmani për shkarkimin e saj nga pozita kryetares së KQZ-s. Ajo tha se kërcënimet e presidentes kishin nisur qysh nga janari kur KQZ-ja, pavarësisht presioneve, mbrojti aktgjykimin e kushtetuesës për të mos lënë në garë persona që kishin dënim në 3 vitet të fundit. Daka ka paralajmëruar se do të ndjek të gjithë hapat ligjor për ta mbrojtur të drejtën e saj. Është konferenca e fundit e Valdete Dakës nga kjo sallë mbledhjeve të KQZ-s, institucion që udhëhoqi prej 11 vjetësh. Këtë komunikim të jashtëzakonshëm me media e bëri një ditë pas shkarkimit nga presidentja e shtetit Vjosa Osmani, vendim të cilin e quajti kundër kushtetuese të porositur. Shkarkimin e saj kryetaria e deridjeshme e shesi për mbushje të kërcënimit e premtimit të fushatës zgjedhore nga Osmani. Duat ju bëjt të ditur qysh në fillim se kjo është një vendim jo kushtetues dhe i pambështetur në ligjë. Këtë them duke më bështetur në faktet se arsyetimi i dhe në shkarkimin tim, jo vetëm që është i paligjshëm, kontradiktor me vetveten, por edhe që sharak. Para shkarkimit të hënën paradite, Daka tha se ju kërkua dorëheqja në këmbim të falenderimeve publike nga presidentja të cilën kërkes tha se refuzoi. Në këtë takim, ajo ka kërkuar që unë të ofroj dorëheqje në mënyrë të vullnetshme dhe në këmbim do të pranoj falënderime publike për punën e deri tashme si kryetare KQZ-s. Çështjen tha se nuk do ta lërë me kaqe, do t'i ndjek të gjitha rrugët ligjore e nëse ka mundësi, do të shkoj deri në kushtetuese. Unë do të shoh të gjitha mundësitë për të kërkuar të drejtën time përmes rrugëve ligjore. Daka që u largua nga KQZ-ja, punën e saj do ta vazhdojë si gjyqtare në Gjykatën Supreme. Ehat Miptare nga Instituti i Kosovës për Drejtësi tha se presidentja të hënën ka rënë nga provimi dhe vendimi i saj është shkelje kushtetuese. Shkarkimi i zonës Daka ka qenë pothuaj se në kundërshtim plot me kushtetutën, por me ligjin për zgjedhjet të përgjithshme respektivisht nenën 6 e ne.
Edhe rjeti grave të Kosovës i është bashkuar kundërshtimit të organizatave të shoqërisë civile në kundërshtim të vendimit presidencial. Sipas tyre, arsyet e dhëna për shkarkimin e Dakës nuk qëndrojnë e për më tepër e veshin atë me disa përgjegjësi që nuk janë vetëm të sajat, por të 11 antarëve të KQZ-s. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Elmir Eçica ka kritikuar qeverinë për bllokim të përfundimit të punëve në ndërtimin e spitalit rajonal të Ferizajt. Eçica tha se me ndërtimin edhe funksionalizimin e spitalit do të mund të trajtoheshin 250.000 banorë të Ferizajt. Sipas tij, ky spital do të duhej të përfundojë sot në 22 vjetorin e zbarkimit të spitalit ushtarak në qytetin e Ferizajt. Deputeti PDK-s Elmir Eçica thot që qeveria Kosovës ka blokuar ndërtimin e spitalit regional në Ferizaj. Sipas tij, ky spital do të duhej të përurojë sot në 22 vjetorin e zbarkimit të spitalit ushtarak në qytetin e Ferizaj. Qeveria paraprake, Huti, e cila i ka shkurtuar në maksimum mjetet buxhetore për vazhdimin dhe ndërtimin e spitalit regional të Ferizajt, po ashtu edhe qeveria Kurti, tash ka shkuar një hap më përpara dhe e ka ndaluar, e ka bllokuar ndërtimin e spitalit të Ferizajt. Ai tha se me ndërtimin e atij spitali do të mund të trajtoheshin 250.000 banorë të Ferizajt. Ju bëj ftesë qeverisë aktuale Kurti, ministri të shëndetësisë, i cili po sillet më shumë si maneken se sa si një ministër i vërtetë, që të rifiloj dhe të përfundoj sa më shpejt ndërtimi i objektit të spitalit regional të Ferizajt. Spitali Ferizajt ka zanafillën nga qershori vitit 1999, ditën kur spitali ushtarak i zonës së Noredimës, me 65 të plagosur dhe me personelin shëndetësor nga zona e luftës, vendosen në njërin segment të shtëpisë së shëndetit të qytetit, në të cilin objekt gjendet edhe sot spitali. Edhe një lajm në fund, në Hogosht të Kamenicës nesër do të jepet lamtumira fundit veprimtarit të çështjes kombëtare, Aqif Kastrati, vëllai dëshmorit dhe komandantit të UÇK-s Isa Kastrati. Aqif i lindi me 23 maj 1955 në Hogosht, derisa ishte pjesëmarrës në demonstratat e vitit 1981 dhe ishte punëtor teknik i radio-televizionit të Prishtinës. Për shkak të veprimtarisë patriotike adetare u përjashtua nga puna, ndërsa në vitin 1992 emigroi në Zvicër, duke vazhduar veprimtarin patriotike në ndihmë të luftëtarëve të lirisë në kuadër të fondit Vendlindja Thërret. Homazhet për të ndjerin bëhen me 16 qershor në orën 13, ndërsa ceremonia e varrimit bëhet në orën 14 në Hogosht. Aqifi pas vetes la bashkëshortën dhe dy vajza. Në ndëruar shikues, këtu e përfundojmë edicionin qëndror të lajmeve të shkurtuar për shkak të debatit sportiv dhe transmitimit të kampionatit Euro 2020. Faleminderit që na ndoqët. Miru pafshim.